ky është qyteti im. Çdo mëngjes kalojnë në për këtë rrugë që më ka tërhequr qysh në rinin time të parë. Nuk është vetëm nostalgia, as natyra, as kujdet, por edhe shumë e shumë arsye të tjera, po njëra që ndronë mbi të gjitha. Çdo ditë hedh vështrimin edhe mbi këtë burrë, emri i të cilit i ka kaluar caqet e lavdisë. Ai ishte më shumë se patrioti e shkencëtarit. Ai, Hasan Tasini, për të gjithë qytetin është kthyer në simbol. Pra, edhe për mua ishte mësuesin e në fund edhe drejtorin e një shkolle që mban e mburet me emrin e tij. E kam të vështirë të tregoj për shkollën time, që e një e gjithë Shqipëria. Janë kaq e kaq kujtime që nga dita ku ngjita për herë të parë shkallët e saj, kanë kaluar plot 45 vjet. Jemi mësuar të quajmë Sarandën Perla e Jonit. Këtë radhë le ta shohim pak më ndryshe. Ta lëmë detin e të ndalemi tek njerëzit, pikrisht tek ata që çdo mëngjes kalojnë përmes këtij korridori palmash. Janë xhënës dhe mësues të njërit prej institucioneve më të njohura në të gjithë Shqipërinë. Madje le ta konsiderojmë një prej mburrjeve të Sarandës. Po pse? Le të përpiqemi të japim përgjigje kësaj pyetjeje duke u futur fillimisht në gjimnazin Hasan Tasini. A i lindi në një kohë kur Saranda kishte etje për zhvillim, për qytetari, për njerëz që donin të bënin diçka për vendlindjen. Ishin vitet e errëta, të vështira, por rinia shkollore diti të mposhte gjithçka e ta vinte në shërbim të së ardhmes. Janë pikrisht këto stenda element muzeu të shkollës që na qartësojnë lindjen e gjimnazit. Po më parë, na duhet kujtojmë ata, të parët që mbollën fare në shëndetshme të arsimit në këtë qytet. Në Sarandën e lasht, u qëllë një dritë. Shkolla e parë Shqipe mësimin filloi, edhe tek ne, nata u bëdit, banorët e nxënësit, gëzimi i mbuloi. 20 vogëlushët e parë nga 7 deri në 10 vjeç, me kalimin e viteve, e lan barakën e vjetër. Mësuesi asaj kohe, Lame Xhama, shkruante: "Raft shkolla, raft arsimi në liri, dhe u bëft jeta më e bukur në Shqipëri." Na duhet të qëndrojmë edhe pak në për këto foto e dokumente për të treguar rrugën deri tek gjimnazi Hasan Tasini. Rrugë e gjatë, e bukur, pasyr edhe e zhvillimit të arsimit shqiptar. Pas periudës së vështirë të luftës dytë botërore, Saranda ka një shkollë me 420 nxënës dhe 12 mësues. Po gushti i vitit 1960, do të sillte qytetit Buzionit të parën shkollë të mesme, të cilën e filluan 38 nxënësit e vitit të parë. Po kjo ndërtes nuk vjoj gjatë si gjimnaz. Ndalemi në një stend tjetër. Shkencëtari dhe profesori Hasan Tasini, adetari shquar i shekullit 19, në Sarand është përjetësuar në emrin e një shkolle model në Shqipëri, që për themelimit saj. Ka qenë shtatori vitit 1963, kur godina e re i gjimnazit priti për hertë parë nxënësit dhe mësuesit e ti. Kështu do të merte jetë dhe historia e ti. Ishte vërtet një ditë e shënuar për qytetin e Sarandës, për popullin e simdashtë të Sarandës, hapja e gjimnazit në 1960. Për mua ishte fillimi i karrierës pedagogjike, të cilën e kisha me shumë dëshire, edhe punova me sa mundem me devotshmëri, kështu që kujtimet e atyre ditëve janë të paruara. Maj 2009.
Shkolla është po ajo. Kemi hyrë në një orëmsimi në lëndën e matematikës. Këto vajza dhe djem, pasues të prindërve të tyre që dolën në jetë nga bankat e gjimnazit a Santa Sini, janë futur rrugës e dijes me bindjen se hapi i parë për të hyrë në jetë janë pikrisht edhe këto formula e ushtrime që zgjidhin prej tyre. Duke qëndruar për pak çaste në këtë mjedis plot shifra, kujtesa na kthen edhe një herë aty ku e nisëm, tek stendat e historisë së gjimnazit. Shumë shpejt, emri i kësaj shkolle në Shqipëri u bë i njohur përmes rezultateve të larta të nxënësve në lëndët matematik, fizik dhe kimi. Janë të dokumentuara të gjitha olimpiadat në shkencat e natyrës, duke filluar me talentet brenda shkollës, pastaj me shkollave të rrethit e deri tek ato kombëtare të matematikës të zhvilluara për vite me radhë edhe në qytetin e Sarandës. Ja vlen theksojmë se në çdo veprimtari kombëtare, të rinjtë e Santa Sinit i kishin të padiskutueshme disa prej vendeve të para. Një dorë kujdesshme i kam mbledhur vit pas viti fotot e krenarisë së shkollës në një prej albumeve që po përgatitën në kuadrin e 50 vjetorit të gjimnazit Sarandës. Bashkë me shokët e tjerë kemi bërë një punë me vërtet shumë voluminoze dhe shumë cilësore në mënyrë të veçantë për përgatitjen e nxënësve për olimpiadat kombëtare të matematikës që zhvilloheshin atëherë dhe zhvillohen edhe sot. Dhe janë të shumtë ata ish nxënës të shkollës, tani studentë punojnë shkencorë si brenda dhe jashtë vendit që kanë dalë nga ky gjimnaz me të cilët ne të gjithë krenohemi edhe unë në mënyrë të veçantë kam punuar me ta krenohem. Që kanë bërë emër kudo që punojnë. Dikush mund pyes, ku e kanë burimin arritjet vit pas viti në shkencat eksakte në këtë shkollë? Një prej arsyeve është klima që mësuesit përhapën të krenia e Sarandës, që do të thotë se nuk ishte vetëm procesi mësimor përcaktues, por dhe veprimtarit ku nxënësit merrnin pjesë me shumë interes, sidomos konkurset shkencore të cilët nisën qysh në vitin 1968. Dhe kjo frym vijoi pa ndërprerje duke zvoluar dhe përkrahur prerjet dhe talente. Një përpjekje tjetër ka qenë krijimi i klasave kabinete dhe laboratore, në një kohë kur Shqipëria ishte katandisur tek talloni. E pra, ata mësuesen nxënës të Santa Sinit e donin shkollën e tyre, e kishin shtëpinë e tyre të dytë, ndërsa qyteti kishte nisur të krenohej me ta. E si mund të harojnë ende sot Sarandëtit për çelën që i kanë bërë vite e vite të shkuara, bijve të tyre për të ndihmuar zonat e veriut. Ishin kohë kur ideologjia sunduese rëndonte mbi brezin për të mbajtur zap në emër të edukimit e të ndërtimit të socializmit. Vërtet që ata qindra djemë dhe vajza derdhën derës kudo nëpër Shqipëri, po kurrë nuk harruan se rrugën drejt së ardhmes e kishin mësuar në bankat e shkollës, me ata mësues të urtë punëtorë që ende sot mbledhen her pas here. Sepse energjitë e profesionit nuk u janë shuar ende. Kjo është një veprimtari përkujtimore për mësuesin e popullit Lame Xhama, një prej themeluesve të arsimit Sarandës. E rëndësishme është se edhe këtu nuk mungojnë nxënësit dhe mësuesit Hasan Tasinas. Të gjithë ndjehen mirë, jo pse ky është një rast për të shmallur, po sepse qyteti arsimdashës i do dhe i respekton në çdo kohë, që nga banori më i thjesht e deri tek drejtuesit e pushtetit vendor, gazetarët, njerëzit e artit e kulturës, të gjithë produkt i djersës së tyre. Dua të kujtoj me shumë respekt nxënësit e mi të dashur, do kujtoj me shumë respekt kolegët e mi të dashur, se unë aty kam punuar si drejtor shkolle, por në qoftë se unë kam bërë diçka për atë shkollë, kjo është merit e nxënësve të shumë të mirë dhe kolektivit pedagogik që ka qenë me të vërtetë i përsosur në të gjitha veprimtaritë që ka kryer. Kjo është për mua gjëja më kryesore. Ruaj respekt për ta dhe them të drejtën ndjej dhe respektin e tyre. Unë erdhën në Sarandë këto ditë për një rast jubilar, për një përkujtim dhe kam gjetur këtu ngrohtësinë e nxënësve të mi, kam gjetur ngrohtësinë e kolegëve të mi me të cilin kemi kaluar vite të vështira dhe të bukura në marrëvajtjen e kësaj shkolle që ka zënë vend ndër më të mirat e Shqipërisë.
E pra, njeriu që gjatë të rjetës, arsimin e lidhin ngushtësisht me lidhërsin, në shërbim të brezave që edukoj, na bën të kthehemi edhe njëherë në shkollën e Santasini. Me gjallërin që i japin mjediseve në pushimet mesore të mësimit, këta të rinj të bëjnë për vete. Ke dëshirë të takosh, të kuvendosh, të dëgjosh, ku flasin për të rëndësishmen, dhe të ardhmën e tyre, dhe befas sikur të ftojnë edhe njëherë në orët e mësimit. Po ku të hyjmë? Kjo vitrin që paraqet jetën letrare të shkollës, na nxit të mësojmë diçka edhe për traditën tjetër të kësaj shkolle që u krijua vite e vite të shkuara. Një bibliotekë e zakonshme me mbi 7500 volume nuk është pak. E krijuar pjesërisht edhe nga të rinjtë, e mirë mbajtur veçanërisht nga kjo mësuese, është vendi ku 20 letrarët e krijuesit më të rinj të Sarandës mbledhen çdo javë. Mes tyre edhe Erisa Çakalli, fituese e vendit të dytë në konkursin Europian të poezisë, dhe Joli Bino, fituese e vendit të parë për eset në rang kombëtar. Po mësuese e tyre, Irena Gjoni ka filluar të shkruaj herët që kur ishte në moshën e këtyre nxënësve. Kujtohemi se në muzeun e shkollës jemi takuar edhe me veprat e saj, dhe jo vetëm kaq. Janë disa vëllime të botuara nga krijuesit e rinj, po nuk është vetëm mësuesi Irena, apo ishë nxënësja Revisa Fekolari. Ata janë shumë, ja dhe ky vëllim, ku gjenden krijimet e nxënësve të botuara në vite. Libra që kursesi nuk janë thjesht relike për muze, por një fryt i kultivuar në shkollën e mesme e Santasinit Sarandës, ashtu si dhe shumë të tjerë për të cilët do të tregojmë më poshtë. Mjaft, domethënës, është dhe përcaktimi i bërë në një prej krijimeve. Poezia flen në një guacë deti, befas, ajo hapet. Kështu dhe talenti këtyre të rinjve, që nga viti në vit, i ka sjellë shkollës shumë trofe në konkurset kombëtare, i fundit Prizmi i Art 2006. Megjithatë, shprehja, talentet e reja të Sarandës, ka lindur qysh me krijimin e gjimnazit. Fatmirësisht në kohën time në gjimnaz, posaçërisht në vitet 64-67, kur unë kam qenë në periudhën e gjimnazit, pati çuditërisht një pjesëmarrje masive dhe aktive, do të thosha, në grupet teatrore, amatore, të kësaj shkolle, ku përpos nxënësve ndërta dhe unë, ndoshta nga më të spikaturit, merrnin pjesë mësuesit që nga drejtori i shkollës Bardyl Xhama, Gjorgji Vasili dhe gjithë mësuesit e tjerë, të cilët ishin tokë me ne, nuk e di, pati një entuziazëm, një lloj ekstaze, do të thosha. Edhe shpesh kur e kujtoj, janë jo vetëm vitet e bukura që kullojnë mjaltë nostalgji, por janë pikërisht ai shkaku ku mua më ngjizë, si thua, që dëshira, jo vetëm për të kuptuar dhe dëshëruar artin, por edhe për të përkushtuar aty, për ta shndruar në një zakon, në një zanat. Më tepër me teatrin. Po, sigurisht, më tepër me teatrin, po aty kishte edhe gjithfarë, lëvizje të tjera, sigurisht edhe muzikë shumë, kupton, edhe sporte të tjera të tjera. Po unë me teatrin kam aktivizuar, jam mirënjohës kujtimit ndjes pas të Dimitër Leburit, ta që Leburit që ka qenë një nga shenjat e qytetit të Sarandës, i cili qishë në vitin e dytë gjimnaz, më aktivizoi dhe unë gradualisht fillova të kuptoj që është teatrin në ato skenës atë vogla, fillimisht në ato dhomës atë vogla të shpisë kulturës, dërsa pasaj mbritëm në skenë, dhe si të është ndjeva shien e bukur të, le të themi, të një syri që të shikon me admirim, me kënaqësi, dhe kjo më dha ndjenjen që ta vazhdoj këtë bukuri. Dhe shfaqja parë, besoj se u kujtoj? Po, shfaqja parë ka qenë një shfaqje estrade, por edhe pastaj ka qenë fragment të teatri, por shfaqja më me mbres që ne bëm, ndoshta në teatr, ishte Princesha e Akullt, një dramatizim i një prallë të bukur të Andersenit, e cila me të vërtet ka pas një sukses të jashtëzakonshëm në Sarandë, ne e dhamë disa herë në qytet, por e dhamë dhe disa herë, jo vetëm në rreth, por shëtitëm edhe në për Shqipëri, edhe me të vërtet ajo ka qenë një shfaqje që mua më ka lënë një ëmbëlsir kaq të madhe sa vështirë se më ikën. Duke qëndruar gjithnjë mes dokumenteve të muzeut, të bëjmë përshtypje sidomos fjalët e të rinjve që kanë mbetur si deklarata, vlera e cilave është aktuale. Do t'jemi për herë krenar për dije që në duroj shkolla jonë Hasantasini. Pra, ata janë krenar në ratë parë për edukatorët, duke filluar nga 5 mësuesit e popullit. Ata edhe në rrugë arsimit në Sarandë, por dhe patën kolegë të tjerët që kryon këtë shkollë. Që nga hapja e saj, kanë punuar 10 drejtorë të gjithë qytetarët Sarandës, që sot i njohin dhe respektojnë të gjithë. Thank you.
Njërin prej tyre, atë që e takuam qysh në fillim, e gjej në muze edhe si shkrimtar, çka tregon nivelin e drejtuesve dhe përlig sukseset e shkollës. Janë gati 40 vjet punë, luftë, përpjekje, jo vetëm të mijat, po janë të brezave të gjerë të mësuesve dhe të nxënësve, të cilët për këtë shkollë simbol për të qytetit kanë bërë gjithçka që ajo të arrijë në majat më të larta. Nuk mund të lë pa përmendur përgjegjësinë e madhe që kishim ne si mësues, si drejtues të shkollës, përpara këtij komuniteti arsimdashës të Sarandës, përpara këtyre prindërve që bënin dhe sakrifikonin gjithçka që fëmijët e tyre të arsimoheshin me dije sa më të mira. Dhe fakti që kudo përmendeshim për mirë nxënësit e Sarandës na vinte akoma më shumë përpara përgjegjësisë që ne ta kryenim këtë detyrë fisnike, këtë ndaj këtij prioriteti kombëtar siç është arsimi, ta kryenim sa më mirë. Unë fakt kam qenë drejtues në disa periudha, por periudha e viteve 90 ka qenë ndoshta nga më të vështirat, në një kohë kur me të vërtet dolën në pa edhe një herë cilësitë e këtij komuniteti për të patur një arsimim sa më të mirë të fëmijëve të tyre. Në këtë 50 vjetor nuk do të lë pa përmendur të gjithë ata mësues, të gjithë ata nxënës që sot janë dhe kolegë me neve, janë dhe mësues tash në shkollë, janë në fronte të ndryshme të jetës, të cilët kanë dhënë kontribute të çmuara. Megjithatë, unë do të thosha që shkolla Sandasini është si një nënë e mirë që ka mbajtur pranë saj bijtë e saj për dekada të tëra. Shpesh ata kthehen dhe mua më vjen mirë që maturantë të viteve që nga 1960 kthehen, takohen e kujtojnë me mall këtë shkollë. Unë mendoj se ky është vlerësimi më i madh i asaj shkolle. Megjithatë, unë do të thosha që ndaj shkollës, duke filluar që nga unë e të gjithë të tjerët, jemi borxhli, sepse ajo shkollë na dha emrin, na dha personalitetin, na dha gjithçka gjatë kësaj jete. Vijojmë udhëtimin tonë nëpër muze, por nganjëherë diçka na ngacmon të spostohemi për pak çaste dhe jashtë tij. Në rastin konkret, janë këto trofe që shkolla i ka fituar në vitin e veprimtarisë sportive zonale dhe kombëtare. Këtu rriten edhe disa prej rekordmenëve tanë në sportin e notit, traditë të cilën shkolla po përpiqet vitet e fundit ta ripërtrijë. Kjo na bën të ndalemi edhe tek ai mjedisi i vjetër i këtij sporti, ku u stërviten ata, kampionët e Shqipërisë, ku u thyen rekorde e u morën shumë medalje. E s'ka si të mos na japet e kënaqësi ne një orë mësimi tek plazhi tradicional i qytetit. Kjo edhe për faktin se shohim edhe njëherë bukurinë e një brezi që rritet buzionit, për të cilin epiteti e metafora do të ishin të tepërta. Se noti kërkon të ristartoj, qoftë edhe nga këta të rinj, po shkolla e tyre ka bërë që në Sarandë të startoj për herë të parë edhe një fakultet, DEG e Universitetit të Tiranës. Tek sa ndalemi në borin e ti, ndeshim një të papritur të këndshme. Është e vërtet që mua puna dhe lidhjet shoqërore më bëjnë që të vi shpesh në Sarandë, por sa herë vin në qytetin tim të Sarandës, nuk rri pa takuar shokët, kolegët e mi të gjimnazit, që kanë punuar me ta gjatë asaj periudhe, të cilët vazhdojnë të punojnë edhe sot. Më lidhin shumë kujtime me
gimnazin, sepse me mbarimin e shkollës së lartë aty fillova punë për herë të parë. Pra fillimet e punës time i kam në këtë gimnaz. Edhe largimi tim nga Saranda është bërë nga ky gimnaz ku kam qenë në këtë shkollë. Unë ditët më të lumtura e kam fiksuar vetëm kur fitonim në Olimpiadë. Madje një herë kemi fituar dhe me 5 nxënës të gimnazit tonë kanë fituar në Olimpiadë kombëtare, kur kërkesat edhe përpjekjet e gjitha shkollave të mesme kanë qenë, s'kanë qenë vetëm në shkollën tonë, kishte shumë shkolla në Republikë, por ne fituam, u zhvillua atë vit Olimpiada në qytetin tonë dhe fituam me 5 nxënës. Mësuesit krenohen në nxënësit e tyre. Nxënësit nuk i harrojnë mësuesit, kështu ndodh kudo. Në fund fundit, kjo është shkolla, dhe vjen një kohë kur shkollët mungon, por kanë mbetur kujtimet, vitet e rinisë dhe i binomi mësues nxënës që kur përpiqesh ti kujtosh, befas të bëhen aq shumë sa që disa prej tyre të duhet t'i përfshish brenda rrethit të quajtur nostalgji. Dhe nostalgjia ekziston pikrisht se jeta na ka dhënë shumë ngjarje, ëndra, personazhe që ruhen në kujtesën e secilit. Gjimnazi Sarandës është nga personalitetet do të thoshë të qytetit të Sarandës, është një histori e këtij qyteti, një histori që ka lënë vlag, ka lënë gjumë jo vetëm në qytetin e Sarandës, por në gjithë Shqipërinë dhe sot në kohrat moderne do të thoshë pas 50 vjetësh, do të thoshë që me mira nxënës që kanë dalë nga kjo shkollë, sot janë kudo. Janë në Shqipëri, janë në punë e tyre private, biznesmen të suksesshëm, janë akademik, janë politikan, janë student, janë zakonisht mirë, janë emigracion ku kudo që kanë vajtë kanë përshtypjet më të mira dhe kanë krijuar një mirëqenie të mirë për veten e tyre, por njëkohësisht është një krenari që ata janë raport, nuk janë raport vetëm me vetë me familjet e tyre, por janë raport me qytetin e tyre. Në atë gjimnaz ne u mkuam, ne u edukuam, krijuam një kulturë me fjalë dhe mund të them me krenari që ne kemi marrë bazat fuqishme kulturore tek ai gjimnaz, baza që vazhdojnë edhe sot, themele që ne na bën që të vazhdojmë studimet e larta, njëkohësisht të rikthehemi në qytet, disa nuk janë qytet, por që janë kudo, janë suksesshëm. Gjimnazi Hasan Tasini po mbush 50 vjet. Një gjysmë shekulli gjatë së cilit u krijua edhe një traditë tjetër. Ishin nxënësit e shkollës pas shtektimit në shkollat e larta, kthehen përsëri tek ajo çerdhja e parë ku u mkuan me kulturë, art dhe shkencë. Tashmë si edukator. Shembuj janë të shumë, një prej tyre dhe Ilir Diko, aktualisht mësues i fizikës. E kështu, udhëtimi ynë kalon në për të papriturat e tjera, të cilat përpiqemi t'i zbulojmë. Janë përgjithsisht anonim ata që me fillimet e viteve 90 të shekullit kaluar, u përpoqën që veprimtarit e shkollës të fiksonin me një kamerë thjesht amatore, po ama me dëshirën për të lënë diçka. Sot ruhen si dokumente me vlerë rreth 10 orë xhirime. Në radhë parë janë një pjesë e veprimtarive kulturore dhe artistike të asaj kohe të re, që po ndryshonte Adeun, qytetin, shkollën e mbi të gjitha rinin e saj. Nga kjo videotek në miniaturë kemi përzgjedhur disa ngjarje të cilat kanë hyrë në fondin e art historikut të shkollës. Ja, disa çaste të xhiruar në njërin prej tyre. Univers ishte një konkurs dhe spektakël bash, ku forcat krijuese të Hasan Tasinit nisën të çojnë përpara traditën e bukur të paraardhësve të tyre, po dhe kërkuan të zhvillojnë dhe të zhvillojnë prirjet dhe talentet. Po kështu, vend teksohet Miss Gjimnazi. Pamjet që po ndiqni i takojnë vitit 1994, po këtu vlen teksohet se bukuroshe e parë e dalë nga kjo shkollë, Natasha Arbilaj, më 1991, kishë përfaqësuar Sarandën në edicionin e dytë të Miss Albanisë, përgatitjet e të cilit u zhvilluan edhe në mjediset e shkollës Hasan Tasinit Sarandës. Të vijojmë më tej, 1996, në shkollë ndërtohet një sallë lojash që do të shërbente për pak kohë për argëtimin e trimëve pas mësimit. Po qytetit, shkolla i ka dhënë vazhdimisht edhe një pjesë të shpirtit krijues të gjeneratave që mësuan aty. Të ndalemi në një aspekt tjetër, po në këtë vit, përurohet dhe laboratori i parë informatikës, ndërkohë që pak muaj më parë,
Këtu ishte zhvilluar dhe një seminar kombëtar për këtë lëndë organizuar nga Ministri i Arsimit dhe Shkencës, si dhe Fondacioni Soras. Edhe kjo në vazhdim të traditës së Santasinasve në shkencat eksakte. Po në këtë kuadër, në atë kohë punuan shumë për kuptimin dhe rëndësinë që kishin gjuhët e huaja, sidomos anglishtja, në formimin e nxënësve dhe përgatitjen e tyre për të ardhmen. U arrit deri atje sa të organizoheshin edhe debate në këtë gjuhë. Sot, kur takon disa prej të rinjve të periudhës për cilën po flasim, e kupton me njëherë pse e një emocioni të veçantë që u krijojnë kujtimet e atyre viteve. Ishte një punë e palodhur, një kërkesë e vazhdueshme e gjithë gjeneratave të mësuesave, që duhet thënë na dhanë vitet më të bukura të jetës së tyre. Në të njëjtën kohë, nxënësa që nuk dështuan të japin frytet e tyre me rezultate gjithë kohën e ekzistencës së këtij gjimnazi. Në të njëjtën kohë, nuk duhen lënë pa përmendur gjithë drejtuesat, ku secili prej tyre la gjurmën e tij për të sjellë këtë realitet që kemi sot në gjimnazin e Sarandës. Në të njëjtën kohë, më vjen ndërmendje të kujtoj se duke u larguar nga Saranda dhe duke u kthyer përsëri në Sarandë, është me të vërtet një nostalgji të shikoj se gjimnazi i Sarandës, pavarësisht halleve të mëdha që qyteti ka vuajtur her pas here, gjimnazi i Sarandës qëndron një diçka konstante. Është një vlerë të cilën e bën realitet këta mësuesa, këta drejtuesa, këta nxënës, duke e kthyer tashmë në një traditë, një traditë që nuk është më vlerë vetëm e qytetit, por se është vlerë e gjithë zonës, e gjithë rajonit këtu në jug, nga ku studentët vinë nga afër dhe larg për të marrë atë që thamë, atë formatim, domethënë dhe atë përgatitje për të nisur në rrugën përfundimtare. Tashmë mund të them se gjimnazi i Sarandës është kthyer në një hap vendimtar dhe në të njëjtën kohë një domosdoshmëri për të rinjtë e qytetit dhe për të ardhmen e tyre intelektuale. Pa dashur të qëndrojmë tek historia e hidhur e vitit 1997, na duhet të përmendim faktin se kur qyteti oshëtinte nga të shtënat, një grusht qytetarësh, mësuesish e të rinjsh, nuk harruan se në qytet kishte edhe një vend të shenjtë që i takonte të gjithëve. Ndonjë mendje nxehtë u përpoq të vërdorë mbi tempullin e dijes. Trazirat e asaj pranvere e goditën krenarinë e qytetit, por ajo rezistoi, edhe do të ishin përsëri ata që i dhimbse kjo pasuri të parët që usullën për të normalizuar situatën. Në fillimin e 98-ës, Gjimnazia Santasini, prej të miqet dashamirës nga Tirana, përfaqësues Ministrisë Arsimit, si dhe të Fondacionit Soros, një takim që shtroi përzgjedhje çështjen, si të kujdesemi për ta rinovuar këtë shkollë, që gjatë të historisë së saj ka qenë model në Shqipëri. Një diskutim që përfshiu ajkën e intelektualëve të Sarandës për të kapërcyer pasojat edhe të mentaliteteve të vjetëruara, teksa Sorosi solli 7 projekte për të realizuar. Pas seminarit organizuar me drejtorët e shkollave për vlerësimin e situatës, bashkë me mësuesit në iniciativën e Fondacionit Amerikan, u përfshin edhe të rinjtë. Grupi Saranda 2000, i krijuar mbi këtë bazë, nisi i pari punën për të kapërcyer pasojat e turbullirave të një viti më parë. U kërkua që në këtë iniciativë të përfshiheshin edhe biznesmenët e qytetit, teksa qeveria e nxënësve të Santasinit u bë promotore e realizimit të këtij ndryshimi. Ishte më së qartë. Brezi më i ri i Sarandës nuk kishte si të mos shkonte në rrugën drejt dijes së përparimit, ku kishin kaluar edhe prindërit, aq më tepër që po rriteshin në një epokë tjetër. Shkolla realizoi përsëri spektaklin artistiko-shkencor Univers, si vijim i një traditë krijuar në vitet 90. Si dhe ditët olimpike që do të gjallëronin kohën e lirë të rinjve pas mësimit dhe do të ngacmonin përsëri talentet. Ato do të lindin si gjithmonë në çdo fush, po sidomos në shkencat e ndryshme, duke mbajtur lart emrin Santasinas. Ja disa fakte që na bëjnë të kthehemi përsëri në muze. Shkolla është dekoruar 3 herë për rezultatet larta në fushën e mësimit, edukimit dhe të artit. Ajo është bërë e njohur dhe në Itali që nga viti 1996 më pas edhe në vende tjera fqinje. Po ka dhe një tjetër fakt. Aktualisht, 12 prej ish nxënësve të saj,
të specializuar me tituj dhe grade shkencore, punojnë dhe jetojnë në vendet më të zhvilluara të botës dhe janë shumë të suksesshëm në profesionet e tyre. Unë quhem Stefan Koçi, kam lindur, jam rritur në Sarandë dhe kam mbaruar shkollën e mesme Hasan Tasini në vitin 1984. Prandaj mbarova elektronik dhe që prej vitit 1993 punoj dhe jetoj në Boston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aty punoj, punova fillimisht si inxhinier elektronik programues në një kompani sigurimesh dhe që kur interneti u bë popullor në Amerikë, menaxhoj një kompani ku bëjmë programe. Po ashtu jam aktiv në komunitetin shqiptaro-amerikan tradicional të Bostonit, ku shërbej edhe si konsulderi i Republikës së Shqipërisë në shtetin Massachusetts me qendër Bostonin. Me rastin e 50 vjetorit të shkollës së mesme Hasan Tasini, jam i gëzuar të përshëndes këtë shkollë e cila është gjithmonë brenda meje. Është vështirë për njeriu të gjejë cila formulë ose cila faqe libri i duhet në jetë, por ajo që mbetet, dhe që ka mbetur brenda meje, është eksperienca e provës së jetës. Përgatitja në mendjen time dhe shumë bashkëndzënësve të mi jam i sigurt se çfarë është e rëndësishme në jetë, se si kalohet në të panjohurën, drejt të panjohurës dhe marrëdhëniet e komunikimit me ish-mësuesat e mi të mrekullueshëm, me një numër të madh të cilësh unë ruaj kontaktet edhe sot. Jam shumë i gëzuar që jam antar i nxënësve që kanë mbaruar, i grupit të nxënësve që kanë mbaruar shkollën mesme Hasan Tasini, një shkollë me eksperiencë, unë me kënaqësi dhe me nostalgji kujtoj se si kur nxënësit e shkollës Hasan Tasini shkonin në olimpiadat kombëtare, në matematikë, në letërsi dhe të tjera që kishin, thuaj po vjen Saranda. Dhe kjo fal cilësisë të lartë të sistemit, të shkollës, të mësuesave të dedikuar, të cilët me ashpërsinë e tyre, me rreptësinë e tyre na përgatitën ne për një jetë, për jetën reale që na priste. Vitet kalojnë. Brezat e nxënësve ja lënë stafetën njëri tjetrit duke dalë në jetë. Po ata që u japin secilit pak nga jeta e tyre, ata bëjnë një tjetër stafetë që për disa është krejt e veçantë. Starton tek bankat e shkollës për t'ju rikthyer si mësues e deri në drejtor të saj. Kjo e fundit s'ka qenë lehtë në asnjë kohë. Ndaj thinjat e viteve u ashtojnë respektin atyre për çka kanë bërë, ç'po bëjnë. Po vetë ata, si ndje në prag të këtij 50 vjetori? Unë kam qenë nxënës i kësaj shkolle. Kur mbarova për mësuesi degën e fizikës, erdha mësues dhe punova gjatë si mësues. Dhe aktualisht jam drejtor i kësaj shkolle me emër në rang rubrike. Kjo mua edhe më mbush me krenari, një herësh më vë në një përgjegjësi të dyfish, pasi një nxënës, unë kështu e ndjej se detyrimin e ka më të madh, jo vetëm kur është në pozicionin e mësuesit, pale pasaj në rolin e një drejtori dhe të një drejtori të një shkolle që jo thjesht është arritur me të, po të një shkolle që në këto 50 vjet ka njohur një sër rezultatesh, një sër arritjesh. Dhe për mua ka qenë disi e vështirë në këtë kuptim që unë në pozicionin e asaj përgjegjësie që ju përmenda, të bëj të gjitha përpjekjet që rezultatet e kësaj shkolle, emri kësaj shkolle, edhe në këto vite që unë drejtoj, të jetë në lartësinë e asaj që kanë arritur kolegët e mi para ardhës, të asaj që njihet në opinionin sarandjot dhe në opinionin më gjerë në rang republike për shkollën Hasan Tasini. Është një nga shkollat për të mos thënë më e mira në gjithë Republikën, dhe ka treguar dhe vitet e fundit dhe në vitet e kaluara me shumë medaljari dhe me maturën më të mirë dhe me fitimin e prizmit të artë. Besoj se të gjithë do të donin të kalonin në një shkollë si kjo. Sana nuk mund të kuptohet pa shkollën tonë, pa shkollën Hasan Tasini. Kështu që dëshira ime është që kjo shkollë
të jetë akoma, të jetë ajo që është ajo ai institucion që do personifikoj këtë qytet. Do të jetë ai institucion që do të nxjerrë breza në të ardhshëm, do të ndihmojë në zhvillimin e veprimit në këtë qytet. E vërteta është që do kujtoj pemën në të cilën në rritë shoqëria time. Atje ku kishim gëvishur, kishim gdhendur emra tanë, Mëtej sigurisht, bangën time, të cilën shkruaj ta këngën time të preferuar, Dust in the Wind, sigurisht fytyrat e mësuesve të mi, shakat, emrat e shokëve, çdo mësim, çdo lëndë, çdo provim, çdo ankth, çdo impresion që më vjen ndërsa kujtoj këtë emër, këtë saj shkolle. Po mbushen plot 50 vjet. Na u duk se ashtu shpejt e shpejt, kaluam me për këtë rrugë të gjatë për të ndalur tek ditët e fundit të këtij maji. Një institucion që na mbushi me optimizëm, e sidomos këta të rinj që e gjallërojnë shkollën në çdo çast. I pam ndërmjet orëve të mësimit të kalonin para tri pasurive: hymnit, simboli kombit ton, shkollës, simboli dijes, dhe nënës sonë Terezë, simboli dashurisë njerëzore. Jeta është një premtim, ka thënë ajo. Në këtë prolog të filmit ton do të shtonim një premtim në bankat e shkollës së mesme për të shërbyer shoqërisë vendlindjes Adveut. Jemi ne, Asanta Sinasit.